Të nderuar të lishikut, dashur më Krishtin, ja ku takuam përse në emisionin Besimi I Krishterë Ortodoks. Në këtë emision, si në vazhda në emisioneve të kaluara, në qofë se keni pasur vëmëndja, në keni ndjekur, ne kemi folur në disa emisione për barazin, ndërmjet burit dhe grurit dhe hierarkin me styre, kemi folur për martesën, kemi folur për familjen. Sot, mendojmë të flasim për edukimin e fëmijëve të adoleshentëve në familje dhe në shoqëri. Por, letë fillojmë me familje. Familja, kjo institucion I çmuar shoqërisë, institucion I lashtë që nga fillimi I historisë së njerëzimit, si term përdor në kuptimin e ngushtë dhe në kuptimin e gjerë. Në rastin e parë përfshin kryesisht prindër dhe fëmijët, ndërsa në dytën është e mundur të përfshin grupe më të mëdha shoqërore sipas lidhjes së gjakut ose dhe fare fisnisë. Në terminologjinë e përgjithshme, familja përcaktohet si një grup me lidhje gjaku, të cilët jetojnë zakonisht së bashku. Karakteristika saj kryesore është ndërvarësia ekonomike dhe emocionale anëtarëve të saj dhe përgjegjësia ndërsjet e njërit për zhvillimin, stabilitetin dhe mbrojtjen e tjetrit. Familja, si një qelizë themelore e shoqërisë, është një faktor themelor në edukimin e njerëzve dhe këtu flasim për fëmijët dhe adoleshentët. Familja konsiderohet e nevojshme për çdo fëmijë që të zhvillohet në sigurinë, në statusin e dobishëm të mjedisit familjar. Familja është paralajmërues I socializimit të fëmijës, është mjeti I evolucionit të socializimit dhe mjedisi familjar na çon pastaj në atë shkollor dhe më pas në atë të shoqërisë. Në familje fëmia mëson elementet themelor të sjelljes, respektin për tjetrit, për tjetrin dhe vetvlerësimin. Respekti fillon me respektin ndaj prindërve. Shikoni çfarë thot Euripidi, filozofi I lashtë. Duajini nënën tuaj fëmijë, sepse nuk ka dashuri tjetër si ajo. Por edhe Shën Grigor teologu, një shenjtor I madh I krishterimit, na thot: "Çfarë është më origjinale se babai dhe çfarë është më e ëmbël se nëna?" Pra, duke njohur modelin e babait dhe të nënës si vendimtar të zhvillimit të fëmijës dhe të adoleshentit, përcakton pra Shën Grigor Theologu. Edhe në qovë se ne referohemi shkrimit të shenjë Biblës, tek dekalogu, tek 10 porosit, në porosin e 5 që ka të bëj në mardhene e njeriut me njeriut, fillon me njerë porosia, ndero atë dhe nën që të kesh jetë gjatë bidhe. Pra, nderimi nuk do thot vetëm dashuri instiktive që kam prindin me fëmijë dhe fëmijë me prindit, por bindje ndaj prinderve, respekt ndaj atyre. Pra, ne shojmë se si në antiketet, ashtu dhe në krishterim, familja është një nga, si them, vendet ku njeriu mëson të edukohet. Dhe ky edukim, si thash, fillon me respektin dhe nderimin ndaj prindërve. Dhe mbi të gjitha, Zoti zgjedh nënën dhe babain për të sjellë qenie të reja në botë dhe kështu të vazhdojë misterin e jetës. Jo thjesht vetëm për të riprodhuar qenie njerëzore, për të vazhduar e gjatësinë e njerëzimit, por për edukimin e fëmijëve. Roli I babait dhe nënës është shumë I madh në edukimin e fëmijëve. Prandaj është shumë mirë që një fëmijë të rritet me prindër, pra baba dhe nënë. Fatkesisht ka raste ku një nga prindërit mund të mungojë në jetë, pra ose vdes, largohet nga kjo jetë ose kemi edhe raste tjera fatkesisht siç është divorci. Në të gjitha rastet fëmia mund të edukohet, por ka probleme psikologjike në vetën e vetë, pra I edukimi ti nuk është I plotë, sepse ka nevoj për edukimin që e merë si nga babaj, ashtu edhe nga nëna. Familja është të duash dhe të duesh. Në lidhje me fëmijën, babaj dhe nëna afrojnë të mira materiale dhe shpirtrore për mbi gjitha dashurinë e tyre vetmose. Ata janë përgjegjës natyror për rritjen, edukimin dhe socializimin e adoleshentit, pra të fëmijës të tyre, ata bashkëqeverisin jetën e fëmijës të tyre derisa fëmija adoleshentit të piqet dhe të arrit të bëhet I pavarë. Këtë mision e kanë prindrit. Familja sot me karakterizohet si e barabartë, jo patriarkale si që ka qenë dikur, pra familja sot me ka si bazë mirë kuptimin dhe komunikimin në antarve të saj, nërmjet burë dhe gruas, babaj dhe nënës, por edhe prindërve me fëmijët dhe fëmijët me prindërit dhe me njëri tjetër. Pas zhvillimeve të shpejta të realitetit të sotëm, babai thirret të luaj rolin
e ti, por dhe rolit të reja. A I së pari thirit për të dhënë shëmbullin e besimit, vetë mjaftueshmërisë, sigurisë dhe vetë shërbimit. A I shtirur të mbështes materialisht dhe shpirtërisht të gjithë antarë të familjes dhe të udhëzoj fëmijët në qëndrimin e ti për jetën. Nëna gjithashtu luan një rol udhëheqës në zhvillimin e fëmijës, ajo duhet të jap dashuri dhe përkushtim dhe me vetmuim, duke parandaruar problemet e mundshme të sjelljes së fëmijës dhe të adoleshentit. Ajo gjithashtu duhet jetë e durueshme, të jetë në gjendje të kuptojë ndryshimet psikosomatike të adoleshentit dhe të ketë forcë të pashtershme mendore për të përgjigjur detyrës së rritjes së një fëmije, ndërsa mbështetet të gjithë antarët e familjes. Nëna ka një vend të veçantë në edukimin e fëmijës të adoleshentit dhe të tëriu, derisa ai, siç tham, fiton atë pavarësinë e mendimit dhe të veprimit. Sepse nëna ka një lidhje të ngushtë me fëmijën. Pra, kjo fillon që nga kur fëmija ka qenë në placentën e saj, në barkun e saj, kur fëmija pinte qumsh nga gjiri I saj dhe kështu lidhja e fëmijë dhe nënë është lidhje më ngushtë, më afërt se me babain. Por Këtë afrimitet duhet ta shfrytëzoj nëna që të ketë akses të ndikoj tek fëmija e vetë. Nënat, sidomos nënat e krishtera, kanë mundësi për ta përmbushin misionin e tyre të edukimit, sepse ato marrin shëmbull dhe forcë nga nëna ideale. Dhe kush është nëna ideale në botë? Është e tërshenjta, përmbishenjta, gjithmonë vigjërsha zonja Shëmari, nëna e Isuit. Pra, Çdo grua, dhe veçanërisht gruaja krishterë, duhet të frymëzohet për saj në edukimin e fëmijëve të saj, dhe jo vetëm thjesht në rritjen biologjike të tyre. Në personin e vigjërshës Mari, nëna krishterë do gjej sakrificën, maturinë, aftësinë dalluese, devotshmërinë dhe të gjitha virtutet e tjera që I duhen në mënyrë të përballojë vështirësinë e shumtë në edukimin e fëmijëve të saj. Do dini se nënat do japi një llogari të veçantë për para Zotit, për edukimin e fëmijëve të tyre. Zoti do bëjë një pyetje shumë të thjeshtë, çfarë bëre me edukimin e fëmijëve që unë ti besova ty. Patjetër që nënat duhet ta përmbushin këtu atë detyrë. E kemi thënë dhe në emisionin që kaloi që roli I gruas që bëhet nënë në shoqëri është një rol brenda familjes, brenda shtëpisë, në marrëdhënie me burrin e saj, por në edukimin e fëmijëve të saj. Prandaj, nëse një grua që bëhet nën nuk e ka përmbushur rolin e saj si nën, jo thjesht për të lindur fëmijë dhe për të rritur fëmijë nga ana fizike, por për të edukuar fëmijët, ai nuk e ka përmbushur qëllimin e saj. Ajo mund të arrijë në kulmin e karrierave, në si them, të fitojë dhe një emër të madh dhe mund të shpëtojë gjithë botën, por nëse ai nuk ka shpëtuar fëmijët e saj, familjen e saj, ajo nuk e ka përmbushur qëllimin dhe përpara Zotit do të dali si një person I cili ose si një shërbëtor që nuk e ka përmbushur vullnetin e Zotrisë dhe për këtë do dënohet. Është gjithashtu të dim se prindit duhet I tregojnë besim gjykimeve dhe mendimeve të fëmijëve dhe të adoleshentëve. Të japin atij ose asaj mundësin për të zhvilluar iniciativa, të jenë interaktiv dhe të qëndrueshëm në sjelljet e tyre. Të interesohen për problemet e fëmijëve të adoleshentëve dhe të komunikojnë rregullisht me shkollën e tij ose të asaj. Pra sot roli I prindërimit është më I vështirë, sepse edhe dituria e fëmijëve është më e madhe. Kështu që prindrit duhet të jenë avangard, ata duhet të jenë njerëz të cilët të interesohen se çfarë mendimesh, dhe çfarë iniciativash dhe çfarë problematikash ka fëmija e tyre. Patjetër që ata duhet të kenë komunikim edhe me shkollën, me mësuesin, që dhe ata të jenë në një linjë, që edukimi dhe mësimi mos jetë vetëm në shkollë, por të vazhdojë dhe në familje. Gjithashtu shumë e rëndësishme të trajtohen si mësimi mirë njohuritë që vijnë nga pasojat, sidomos pasojat e gabimeve. Prindi, edhe nëse nuk ka ndonjë shkollë të lartë, siç mund të ketë fëmijët sot, pra prindi ka shkollën e jetës. Prandaj prindi gjithmonë duhet dëgjuar. Sepse vetë jeta është një shkollë. Prindi ka mësuar nga gabimet e veta dhe këto gabime ati janë bërë mësim dhe ai nuk do që gabimet, dështimet e tij ti trashëgojnë fëmijët e tyre. Prandaj duhet dëgjuar prindi. Prandaj duhet pyetur prindi.
edhe në qoftë se ai nuk ka shkollë ose diplomë, po si shtash dhe përsërisht ka shkollën e jetës. Zakonisht, fëmijët mendojnë, duke qenë se arsimohen më shumë se prindërit e tyre, fitojnë më shumë, si them, njohuri, mendojnë se dinë më shumë se prindit. Ata mund të dinë teknologji më shumë, si të përdorin internetin, celularin më mirë, por nuk dinë nga vështirësitë e jetës, nuk dinë nga sekretet e jetës, nuk dinë nga kurthet e jetës, sepse nuk kanë kaluar. Prindit e kanë kaluar atë rrugë, mund të kenë gabuar, dhe gabimet ju kanë sjell mësim. Dhe këtë mësim duhet ta dëgjojnë fëmijët. Prandaj, prindi mëson fëmijën e vet dhe nga gabimet e tij. Prindi shpeshherë besojnë se suksesi I fëmijës së tyre varet vetëm nga statusi I mirë, shoqëror dhe ekonomik, I cili mund të shtrembëroj zakonisht moralin, personalitetin e fëmijës së tyre. Sepse, duke mësuar fëmijët e tyre thjesht të arrijnë një status në shoqëri, siç është dhe ajo slogani që qëllimi justifikon mjetin, ata mund ta bëjnë fëmijën e tyre egoist dhe mund të mësojnë fëmijës rrugë të gabuara për të arritur në maja që ata dëshirojnë. Në radhë parë, prindit duhet të mësojnë fëmijët që ata të jenë të moralshëm dhe gjithçka që ata duhet ta fitojnë me ndershmëri. Ktu fillon që tek gjërat e vogla, që tek provimet, që ata të mësojnë mos kopjojnë, dhe çdo gjë ta marrin me si them, me djersën e tyre. Vetëm ajo ka bazament. Ndryshe, në qoftë se prindit mësojnë fëmijët e tyre në rrugë të shtrëmta për të fituar ato çfarë ata duan dhe të bëjnë karrierë në jetë, duke filluar që nga një nxënës student dhe pastaj në shoqëri, ata vetë me duart e tyre I kanë çuar fëmijët në rrugë të gabuar në humnera. Mu themi se kjo periudhë edukimit të fëmijëve është kritike dhe prindit duhet t'i trajtojnë shqetësimet të fëmijëve të adoleshentëve me dallim dhe mirëkuptim, pa e nënvlerësuar ose zhgënjur atë. Po ka disa probleme që ndoshta pengojnë edukimin e duhur të fëmijës dhe të adoleshentit. Shoqëria moderne preket nga efektet sot të globalizmit dhe pasojat e saj në media, ku na jepet një standard I gabuar dhe zhdukja graduale e vlerave. Pra, sot ti edukon fëmijën tënd, por ta prish televizori, ta prish interneti, ta prish shoqëria. Prandaj sot prindërimi është bërë akoma më I vështirë. Kështu adoleshenti ose fëmia mbi ngarkohet me dashje ose padashje nga informacione dhe fakte dhe situata që mund të dëmtoj botën e tij psiqike, për t'i paraqitur atij një model të rrem që ai mund ta adaptojë në jetën e vet. Prindrit që diskutojnë me fëmijët e tyre që në moshë të hershme, problemet që mundojnë shoqërinë, arrin t'i formojnë ata më thelbësisht, me të cilat mund të duhet të përballen fëmijët e tyre më pas. Kështu që këta prindër I ka dalë rrezikut përpara, ata nuk janë indiferent, por kanë folur, kanë dhënë informacion fëmijëve tyre, ajsa ata mund të mbajnë në stadin e tyre të zhvillimit dhe të intelektit tyre, por I kanë paralajmëruar. Prandaj këta prindër I kanë dalë si thash rrezikut përpara. Për shembull, problemi I drogës, pirja e duanit, marrëdhëniet e seksit të kundërt, marrëdhëniet para martesore, po sot kanë dalë dhe marrëdhënie në një seks, japin fëmijës adoleshentit, I cili nuk ka njohuri një, si them, një keq informacion. Dhe kështu fëmija pa tjetër ka nevoj për sqarim. Prindri nuk mund të jetë indiferent, por duhet I trajtoj këto tema brenda familjes, që fëmija të jetë I mirë informuar, sepse fatkesisht ka raste që ai keq informohet edhe në shkollë, edhe në shoqëri, aq më shumë keq informohet nëpërmjet rrjeteve sociale. Adoleshentët në këtë moshë janë gjykatësit më të rëndë të prindërve dhe shumë prindër zihen ngushtë përpara vështirësimit të edukimit të fëmijëve të tyre, sepse prindërit e tyre nuk përpiqen të ndjekin fëmijët e tyre në zhvillimin e tyre. Ata zakonisht kritikojnë prindërit e tyre dhe shprehen me qëndrim negativ ndaj tyre. Duhet dim dhe këtë. Marrëdhënia prindër-fëmijë, sidomos në stadin kur fëmija fillon dhe bëhet një adoleshent dhe rritet, fillon të ketë disa konflikte. Dhe në atë moment, prindi e urdhëron fëmijën, por pastaj kur fëmija fillon mëson ose formon egon e vetë, atëre fëmija
fillon dhe e kritikon ose e kundërshton prindin. Kjo është një periudhë e vështirë që duhet mirë menaxhuar nga prindi për edukimin e fëmijës. Ka prindër nga njëherë që I lënë të lirë dhe të fëmijët të tyre, nga që ata nuk I përballojnë dot në edukimin e tyre, dhe çfarë ndodh? Këta fëmijë pasaj marrin rrugë të gabuara, ashtu siç mund të jeli era e kësaj shoqërie ose era e frymës së kësaj bote e që ndryshon gjithnjë e gjithnjë. Ka raste për shembull që kemi një kontroll pedant të prindërve ndaj fëmijëve dhe kjo përfundon pasaj në përplasje, në zënka, në kërëngritje. Të dyja këto ekstreme, si fryma liberale, si fryma konservatore, të dyja janë të gabuara. Duhet gjejmë atë rrugën mbretërore, atë rrugën e mesme në edukimin e fëmijëve. Atmosfera e keqe familjare zakonisht transferohet, më falni, në mjedisën shkollore, ku shprehet me vështirësi për të përshtatur fëmijën. Po ashtu krijon indiferencë, po ashtu krijon dhe kundështi. Pra, ashtu si fëmija është edukuar në shtëpi, ashtu ai pranon të edukohet edhe në shkollë dhe në shoqëri. Pasurat e divorcit, sipas studimeve moderne, ndikojnë gjithashtu negativisht në personalitetin, përshtatjen shoqërore, gatishmërinë për të mësuar, reagimet emocionale dhe inteligjencën e fëmijës. E përmenda edhe më përpara se një nga fatkesitë përveç vdekjes së një nga prindrit është më e madhe divorci. Sepse divorci është një fatkesi shumë e madhe, është një kolaps në intelektin e fëmijës, kur ai shikon prindrit e tij, I shikon fizikisht, por nuk I shikon më bashkë, nuk I shikon më një shtëpi. Dhe ata prindër që për të ishin gjithçka, ai I shikon tani të ndarë. Kjo pra krijon një vështirësi shumë të madhe tek fëmia dhe duhet të kenë kujdes ata prindër, të cilët ose çifte, të cilët për egon e tyre, ata zgjidhin divorcin. Ata do përgjigjen përpara Zotit që kanë menduar vetëm për egon e tyre, vetëm për lehtësirat e tyre, vetëm për kënaqësitë e tyre, duke ndryshuar burrin ose gruan, partnerët e tyre, por nuk kanë menduar për fëmijët e tyre që I kanë shkatruar ata. Prandaj mu themi se divorci është më e rëndë se vdekja. Flasim në ato raste kur divorci mund të anashkalohet, por ka raste që divorci ndonjëherë është I detyrueshëm dhe kisha ka raste që tilla divorce I lejon. Por këto janë raste shumë ekstreme. Por sot, divorci është bërë diçka shumë normale. Thjesht një tek e çiftit dhe thjesht për një kapriço, ose thjesht se I doli qefi njëri tjetrit, ata ndahen, nuk pyesin para për fëmijët dhe shikojnë dhe rregullojnë jetën e tyre. Mirë ata prindër që veprojnë në këtë mënyrë, se ata nuk kanë as dashurinë instinktive që kanë kafshët për pjellat e tyre. Këta nuk kanë dashuri as për fëmijët e tyre. Çfarë do njerëzish mund të jenë këta? Prandaj, këta do përgjigjen, si që thash, me një gjykim të veçantë për para Perëndis. Efektet e një divorci prindëror në jetën shoqërore të një adoleshenti karakterizohen zakonisht nga një ngarkesë e fort emocionale, e cila transferohet në aktivitetin e tij të përditshëm. Zakonisht, fëmija është I pushtuar nga ndjenja e turpit dhe inferioritetit ndaj bashkëmoshatarëve të tij, të cilët jetojnë një situatë familjare normale. Zemërimi dhe vetmia, mohimi I realitetit dhe frika nga tashme dhe ardhshme, krijojnë një sjellje sociale negative, ndërsa rikuperimi I gjendjes së tyre psikoemocionale kërkon kohë. Prandaj duhet të kenë kujdes dhe ta mendojnë shumë divorcin një çift, jo thjesht për veten, por për fëmijët e tyre. Familja është mjeti I prezantimit të adoleshentit me shoqërinë dhe kulturën. Roli I prindërve njihet si pedagogjik dhe vendimtar për adoleshentin dhe është një model I gjallë. Fëmijët krahasohen me një sfungjer që thithin vazhdimisht modele, sidomos në vitet e para të jetës. Dhe informacionet e para fëmija I merë qësa po lindë dhe sa arritet dhe mendohet se deri në moshën 5 dhe 7 vjeç fëmia ka marrë një informacion të mjaftueshëm për botën që rrethon. Dhe të parat që japin këtë informacion I janë prindrit. Prandaj duhet që prindrit kenë kujdes për informacionin që marrin fëmijët e tyre. Asnjëherë mos mendojnë prindrit se janë fëmijë të vegjël. Nuk shikojnë, nuk dëgjojnë, nuk mendojnë. E keni shumë gabim.
Mendoni jetën tuaj, mendoni që në subkoshiencën tuaj ka gjëra që I keni parë nga prindit tuaj, që kur keni qenë shumë të vegjël, dhe ato janë brenda jush, dhe ato rikthehen, dhe ato kalon gjurmë në psikologjinë tuaj. Dhe prandaj, bëni kujdes prindër, se si paraqiteni, se si tregoni, se çfarë bëni, se çfarë thoni, se si reagoni përpara fëmijëve tuaj, sepse si thot dikush, ma jep një fëmijë deri në moshën 7 vjeçë, mere, a I gjithmonë do tjetë imi. Pra, fëmija deri në moshën 7 vjeç, fëmija I ka marrë të gjitha informacionet. Bëni kujdes në këtë moshë. Sot, shoqëria jonë vazhdimisht përpiqet të bëhet e përsosur. Është bërë një përpjekje e madhe për të krijuar një mbi njeri të përsosur pa gjurmë gabimesh dhe ndjenjash. Në të një kohë, modelet gabuara projektohen tek antarët e rinë të shoqërisë. Pra, ka një paradoks në shoqërinë tonë. Shoqëria jonë kërkon të bëjë binjërin dhe na paraqit vlerat e njerëzve pa moral, njerëzve të cilët kanë konflikte me veten e tyre, kanë konflikte me shoqërinë dhe kjo degradojnë si në vrasje, në krime, po edhe në vetvrasje. Prandaj, problemi është kjo. Nuk ka një shoqëri të përsosur njerëzore, nuk ka prindër të përsosur. Nuk ka fëmijë të përsosur. Prandaj prindi duhet ketë kurajo të pranojë dhe gabimet e tij përpara fëmijëve kur ata janë në një moshë edhe që kuptojnë që kështu edhe fëmijët të mësojnë që edhe ata nëse mund të gabojnë në jetë dhe mos të krijojnë një kolaps kur ata të bëjnë një gabim dhe pasaj të duket gabimi I par I parushëm, I pa korrigjueshëm. Kështu që prindi duhet ketë kurajo t'i thotë dhe fëmijës kur gabon, më fal. Që dhe fëmija të mësoj nga shëmbulli I prindit të kërkoj falje dhe të ngrijet aty ku ka rënë për të vazhduar jetën. Detyra kryesore dhe më vështirë është edukimi I fëmijëve. Zoti ua beson këtë detyrë të shenjtë prindërve të drejtojnë fëmijët e tyre duke dhënë atyre ndjenjën më të shenjtë që është dashuria. Këtë dashuri kërkon Perëndia dhe që të fillojë në familje. Dashuria mësohet në familje. Kjo dashuri jepet pra si shtash adoleshentin në familje në të gjitha fazat e jetës së tij. Dhe shikoni si e përcakton apostull Pavli dashurinë, që është edukatori më I mirë. Dashuria është zemërgjërë dhe bën të mira. Dashuria s'ka smirë, dashuria nuk kërkon të duket, nuk mbahet më të mallë, nuk sidhet vrasht, nuk kërkon të sajat, nuk zemërohet, nuk mendon të ligën, nuk gëzohet për padrejtinë, por gëzohet për të vërtetën. Të gjitha I mban, të gjitha I beson. Të gjitha I shpreson, të gjitha I duron, dëshuria ku nuk bie poshtë. Fëmijët adoleshentë duhet jenë subjekt I shpenzimit të kohës personalit të prindërve, sepse adoleshenca ka nevojë për udhëzime kryesisht shpirtërore. Në të njëjtën kohë, prindrit duhet kenë besim në Zotin, në mënyrë që ata vetë të kenë një informacion shpirtëror për vlerat morale, sepse çdo veprim moral bazohet tek besimi. Që si njëri nuk ka besim, a I nuk ka vlera morale, dhe ato vlera morale që a I mund t'i ketë mësuar në familje edhe në shkollë, dhe ato vlera morale dal nga dal degradojnë. Vetëm besimi në Zot e mban fort njëriu në vlerat morale. Kështu që një prind duhet jetë besimtar në Zotin, pra duhet ketë a I vlera morale, jetike, që t'ja transmitoj dhe fëmisë vetë. Prindit pasi ka lindu fëmijët e tyre, I sidhin ata Klasin për prindrit besimtar, prindrit e krishterë, I sjellin ata lirisht në kishë, I pagëzojnë ata duke dhënë atyre një emër të krishterë dhe japin atyre, fëmijëve tyre, besimin e krishterë. Kjo është një dhurat shumë e madhe që prindrit e krishterë u bëjnë fëmijëve tyre. Prandaj, fëmijët që lindin në familjet krishtera, jo thjesht me tradicion, por familjet të vërtetat krishtera që ka një marrëdhënie personale me Zotin, me kishën, me misteret, këta fëmijë janë ka një bekim të veçantë, ose ka një fat, mund të themi, në thonjza, në fat në jetën e tyre, sepse ka lindur një mjedis të moralshëm, me prindër të krishterë, dhe këta e kanë shumë let të ecin në vlerat morale dhe të edukohen, sepse indimonë ambienti ku ata rriten. Njoja e Zotit është e dëshirueshme dhe me kalimin e kohës, bëhet më intensive të fëmijët dhe të adoleshentët. Prandaj, kontributi I prindëve është I rëndësishëm dhe varet nga formimi I tij në Zotin, në qoftë se e ndihmon fëmin dhe adoleshentin të përparojnë Zotin, apo jo.
Është shumë e rëndësishme që prindit jenë model në fjalë dhe veprime që pajtohen me njëra tjetrën. Në shembuj barazie, mirëkuptimi, komunikimi dhe respekti mes tyre, në mënyrë që adoleshenti të rriten me një klim pozitive dhe të pasur shpirtërisht. Pra, çfarë duhet themi me këtë? Që nuk mjaftojnë vetëm që prindi thjesht të flasi për Zotin, për vlera morale që ne mëson Krishti, ne mëson Kisha, por të jetoj ato, të jetojnë ata me njëri tjetrin, burri me gruan, babai me nënën. Ky është shembulli më i mirë që mund të marrin fëmijët. Jo thjesht një demagogji, një filozofi, një teori, që është thjesht në fjalë, kur në praktik është e kundërta. Sepse duhet dim që fëmia është pasqyra e prindit. Pra atë që shef te prindi, atë ai kërkon edhe ta bëj. Dashuria krishterë i motivon të fëmijët dhe adoleshentët të ndërveprojnë, të komunikojnë, të jenë të lirë dhe të shoqëruar me njëri tjetrin. Brenda familjes së krishterë, i krishteri krijon modelet që adoleshenti i imiton në jetën e tyre shoqërore. Pra është ai që tham edhe më sipër. Rezultati është që duke imituar mënyrat të krishtera dhe etiket të sjelljes, ata përfundimisht i adoptojnë ato. Kështu mjedis i tyre shoqëror i duartoket, ata dhe mbështetja sociale stabilizojnë sjelljen e tyre morale. Por, përveç familjes, një organ tjetër i edukimit të fëmijëve pa tjetër që është dhe shoqëria. Shoqëria ushtron kontrol me ligje dhe regula duke o përpjekur të organizojnë një grup të qëndrushëm sjedhjesh me adoleshentët, me të rinë, në mënyrë që ai të jetoj dhe të punoj në mënyrë harmonike me të tjertë. Gjithashtu, qëllimi kryesor i kontrolit shoqëror është të formoj perceptimin shoqëror të adoleshentit, pra procesin përmes të cilit individet interpretojnë informacionin që marrin për të tjerët, formojnë përshtypje rreth tyre dhe nxjerrin përfundime rreth shkaqeve dhe sjelljeve të tyre. Por fatkesisht sot shikojmë një shoqëri sidomos mbas shekullit të 20, dhe kjo ishte si pasojë e revolucionit borgjez, që na krijon disa simptoma dhe modele të ndarjeve të shoqërisë, dhe të vlerave morale. Dhe prandaj në këtë shoqërinë e sotme më shumë sirohet uni, egoja, pra unë dhe jo ne. Kështu që fëmia dhe adoleshenti e ka të vështirë kur prezantohet me këtë shoqëri, aq më tepër kur ai vjen nga një familje e krishterë ku është përpjekur të mësojë dashurinë me prindrit dhe me njëri tjetrin. Prandaj duhet të kemi kujdes kur fëmijët tanë i nxjerrim në shoqëri. Pra, kur ata i nxjerrim nga ambienti familjar, i çojmë në shkollë dhe pastaj kur rriten dhe janë më të lirë për të angazhuar në shoqëri. Pra, ne duhet jemi si them vëzhgues, duhet jemi vigjilent, duhet jemi kritikues për gjitha fenomenet e gabuara që mund të jenë dhe në shkollë, mund të jetë edhe në shoqëri. Kështu që neve ta ruajmë fëmijën tonë, ta ruajmë fëmijën tonë nga një mësim i gabuar që sot mund ta gjejmë në shoqëri dhe fatkesisht e gjejmë rëndom. Por duhet dimi gjë se formimi i personalitetit dhe i perceptimit të sjelljes shoqërore të fëmijës dhe adoleshentit fillon siç thash në mjedisin familjar dhe shtrihet pasaj në përvojën e tij të përditshme, ashtu si ajo vihet re në lojë, sjellje dhe reagime të tjerëve dhe përcakton ose kufizon egon. Sigurisht socializimi kuptohet si një proces i vazhdueshëm i zhvillimit dhe adaptimit, pasi adoleshenti vazhdimisht bashkohet me grupe të reja, siç është ai i shkollës ose një aktivitet jashtëshkollor. Pjesëmarrja në shoqëri formon tek adoleshenti jo vetëm individin e tij, por dhe sjelljen e tij shoqërore, në mënyrë që të bëhet një qenie shoqërore dhe e socializuar. Pikërisht në këtë kontekst shoqëror lind dhe rritet adoleshenti. Ndërtimi i personalitetit të adoleshentit bazohet në përvoja dhe përjetimet përmes të mësuarit. Por a mundet shoqëria t'i afrojë adoleshentit edukimin e duhur në cilën dhe në të cilat mënyra? A reflekton shoqëria jonë mbi realitetin modern shoqëror në cilët jetojmë adoleshentët dhe ripërcaktojnë standardet e afruar atyre për të formuar moralin e tyre? Pa tjetër që, si që thash, shoqëria jonë sot ka probleme të mëdha. Sot prindërimi është më i vështirë se kohët e kaluara, sepse
Sot shoqëria njerëzore po bëhet një shoqëri apostate, pra që e mohon besimin në Zot. Është një shoqëri egocentrike, që mendon vetëm për vetë. Është një shoqëri që po shtur vlerat morale. Është një shoqëri kontradiktore, agresive. Dhe çfarë ndodh? Siç e tham dhe përsërisim. Ti edukon fëmijën në shtëpi dhe pastaj ta prish rrugën, ta prish shoqërinë. Prandaj, është e domosdoshme për edukimin e fëmijëve që prindrit të kenë një ori fetare, të jenë besimtarë, të kërkojnë ndihmën e Zotit, sepse sipas teorisë së sjelljes, të orit fetare janë mjetet që mund të përdoren më me efikasitet për të përvesuar ose zgjeruar një sjellje të dëshiruar apo dhe për të marrë me sjellje problematike. Që I shikojmë sot rëndom tek edukimi I fëmijëve dhe I adoleshentëve. Prandaj, duhet të kërkojmë ndihmën e Zotit. Duhet t'i lutemi Zotit, sepse ajo që është e pamundur për njeriu është e mundur për Perëndin. Le ta ilustrojmë këtë që tham me një ngjarje. Një nën ishte shumë e shqetësuar dhe shkoi tek një atë rrëfyes, tek një atë shpirtëror dhe shkoi duke qarë përpara tij, duke thënë nuk mundem më. Nuk mundem më sepse fëmia nuk më dëgjon më. Unë I flas, edukoj në shtëpi, dhe në rrugë, bashkohet me shoqërinë e vet dhe të gjitha që unë I them, ato ai I haron dhe gabon. Atëherë ky atë shpirtëror I ndëçuar nga Perëndia I tha: "Po mirë," I tha. "Ti I flet shumë fëmijës tënd." "Po, po," tha, "unë I flas shumë." "Po mirë, Zoti ti flet për fëmijën tënd?" "Po ja," tha, "lutem në njëherë, dëgjoj." "Tani," tha, "që I ke folur kaq shumë fëmijës tënd, nuk do t'i flasësh." Tani tha do t'i flasësh Zotit për fëmijën tënd, që Zoti t'i flas fëmijës tënd. Pra, ç'e do të thotë? Ku ne shikojmë që kemi të pamundur t'i edukojmë fëmijët tan, sepse ata nuk po na dëgjojnë më, ose ne kemi dështuar në këtë edukim, sepse tjera kemi thënë, tjera kemi bërë, ose fëmijët tan fatkeqësisht janë lidhur me shoqëri të gabuara, atëre nuk duhet të dështojmë. Atëre nuk duhet dëshpërohemi. Atëre duhet të ngrejmë duart lart. Jo të kapitulluar, por të ngrejmë duart lart drejt Zotit, të kërkojmë ndihmën e Zotit. Të kërkojmë ndihmën e Zotit që dërgoj mëshirën e Tij, përdollimin e Tij, hirin e Tij, te fëmijët tanë, të dërgoj ëngjit e Tij, që fëmijët tanë edhe nëse shkojnë në rrugë gabuar, Zoti mos I lëjë të shkojnë në ekstreme, të bien në umnera, por edhe nëse rrëzojnë të ngrihen përsëri dhe të kthehen si djalë I plankprishës në familje. Dhe ne të jemi gati që t'i mirëpresim dhe me butësi t'ja ulidhim plagët e fajeve tyre, e gabimeve tyre dhe t'i riedukojmë derisa ata të formohen dhe bëhen njerëz ashtu siç I pëlqen Perëndia dhe ashtu siç na ka lënë detyrën e prindërve për të edukuar fëmijët tanë. Prandaj, prindër të dashur, kemi një përgjegjësi shumë të madhe për edukimin e fëmijëve. Asnjëherë mos mendoni se ky edukim I fëmijëve I takon kopshit, I takon shkollës, I takon shoqërisë. Jo. Edukimi fillon tek prindërimi, tek prindrit që në vitet e para të fëmijërisë, derisa dhe ai rritet. Dhe shembulli më I mirë për edukimin e fëmijëve janë prindrit e tyre, të cilët kanë si model Zotin edhe shenjtorët. Ktu unë mendoj që ta mbyll këtë emision për t'u takuar në emisionin tjetër. Deri atëherë, miropafshim.